Este parizerii, nu ne așteptiesc să amintă Tom și toată lumea aceleași strategia cum în echime, care le obține ca informațiunea cu care este și aia apărător cât după hibride și de somn. Românește cel cărsnimele hibride, përgjigja do të ipët përmes të qasje hibride, që në kuptën angazhimin e shumë elemente të fuqisë shtetërore për të përbohur në këtë sfit të kohë moderne, sfit që është vërtet paqen edhe më herët, mirë po kërsnimet hibride si format i duftës janë duke u rritur në aspekt në aplikimin nga vendet kryesisht autokratike, cilat normalisht të pjesën etike dhe morale nuk e kanë në politikën e tyre. Në këtë aspekt, Ministria Mbrojtës dhe Forca Sigurisë Kosovës ka mekanizma të saj për të përbollur, normalisht që një gjithçka fillon me një analizë që bëhet në sistemin tonë, në saksisht në proceset tona të vendimores, që të mund faza e parë është analiza që në kupton që nga i analist të nëzirën në kërëtimet dhe të ndohën supozimit për i fakteve, po dhe të ndohën pjesa e dezinformimit që është një metodë shumë e teksuar kohet fundit. Dezinformimi në kuptimin e mbrojtjes në kupton edhe pjesën e mashtrimit operacional, pro kundërshtore dezinformon jo atër me qëllim të krijimit në një ambient të paqork, por edhe për të krijuar mundësi që të bëjmë një mashtrim operacional për forcat që zhvillojnë mbrojtje të territorit apo të vendit. Kjo është po shumë herë edhe gjatë luftës së tanishme mes Rusisë dhe Ukrainës është evidente. Formati i luftës gjithë ka filluar me një invazion të përgjithshëm kundër Ukrainës, në qëllim për të ndalur në një luftë të limituar në pjesën lindore të saj dhe që po ndodh tani. Në aspekt në mbrojtjes, pra, e thashë një herë, Ministria e Mbrojtjes aplikon planifikim dhe organizim të tillë që të adresoj çështjen e dezinformimit, po gjithashtu ne aktualisht jemi duke punuar në ndërtimin e një qendre trajnuese kombëtare për sigurinë kibernetike, që gjithashtu është pjesë e luftës kundër dezinformimit dhe luftës hibride. Dhe kjo qendër planifikojmë të inaugurojmë gjatë muajit mars, më saktësisht me datën 26 të bëjmë në shkrimin e kurrikulës trajnuese të kësaj qendre, e cila do të themelohet në bashkëpunim edhe mbështetje të partnerëve dhe aleatëve tonë. Shumë në është dyvjetori i agresionit rus ndaj Ukrainës. Cila është pozita geostrategjike e Kosovës tani në aspektin e sigurisë të mbrojtjes, po ashtu edhe të informacionit? Normalisht lufta e Ukrainës ka ndryshuar gjithë ambientin e sigurisë në aspektin global, po gjithë ambientin global i sigurisë ka ndryshuar pas invazionit rus në Ukrainë. Dhe kjo është manifestuar edhe me incidentet edhe duftimet që përndodhin në vitin e mesme, po edhe me rritjen e tensioneve në Ballkanin Perëndimor, më saktësisht në veriun në vendet tonë, ku vërsoj që lufta e Ukrainës, po invazioni rus në Ukrainë, në një farë forme ka ndikuar edhe në destabilizimin e rajonit Ballkanit Perëndimor, dhe inkurajimin elementve të caktuar si mbrëmje strukturave shtetërore të Serbisë, po edhe elementve të tjerë që gjenden në rajon për të zhvilluar edhe për rrëfën e autoritete në ndërë të stabilitetit edhe për të minuar integrimin e rajonit në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Kjo është manifestuar optas në 4 shtatorë të vitit e kaluar, për një vëllë të paramilitarë, i armatosën dhe një uniformuar, një bështetër nga strukturat e sigurisë së Republikës Sërbis, ka të tuar një kopë të rinë, po një invazion të pjeshën të një pjesë të teritorit të vendit tonë,
adversari që kjo nuk është bërë rastësisht. Kjo është bërë edhe me influencën që shërbimi sekret rus ka në shoqërinë serbe, po në institucionet e Republikës Serbisë dhe në veçantë në grupet e caktuara të cilat për vite të tëra janë duke operuar në veri të vendit tonë dhe që ne vetëm e kemi tani më evidencat që këto grupe bazuar në faktet që janë zgjetur kanë përdorur armatim të prodhuar në fabrikat shtetërore të Republikës Serbisë, kanë qenë të trajnuar nga instruktor ushtarak, si dhe dyshojmë që normalisht gjatë kësaj periudhe prej që ekziston në qendra humanitare ruse në Nish, mund të jenë të trajnuar dhe të përgatitur nga kjo qendrë për të zhvilluar këto lloj operacione hibride që normalisht ngjasojnë tërsisht me formatin që Rusia e ka aplikuar në okupimin e Krimes në vitin 2014. Pra, lufta Ukrajinës domosdoshmërisht ka ndikuar në gjithë stabilitetin në botë, po në veçanti ka ndikuar në Lindë Mesme dhe vazhdon të ndikoj në Ballkanin Perëndimor. Unë vlerësoj që mposhtja e Rusisë në Ukrainë do të ishte një fitore për të gjithë, do të ishte edhe një mundësi që të vazhdoj integrimi i Ballkanit Perëndimor në strukturat evropiane dhe euroatlantike dhe pamposhtjen e Rusisë në Ukrainë, po nuk do të kemi një rezultat të qartë se ka do të anoj apo ka do të mbaj pozicion në soj Republika Serbisë. Vlerësojmë që prezidenti Vučić, politika aktuale në Serbi janë duke neglizhuar çështjen e përmbylljes së dialogut, duke neglizhuar çështjen e nënshkrimit të marrëveshjes me qëllim që të presin rezultatin e luftës në Ukrainë, më saktësisht presin pra rezultatin për të marrë anën që ata vlerësojnë se do të jetë e mirë për ta. Dhe një pyetje kam ministër për fond, sa ka kapacitetet të SKP-ja të ruhet jo vetëm prej informacionit dhe strategjisë propaganduese të cilët e veprojnë kundër Kosovës, por edhe përgjithësi kapacitetet mbrojtëse të saj. Forca e sigurisë Kosovës, siç e dim, është duke u zhvilluar bashkë me partnerët e saj, kryesisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në forcën e sigurisë Kosovës ekziston një plan që ne quajmë planin e gjithëpërfshirës së tranzicionit, plan që parashëh krijimin e kapaciteteve mbrojtëse të vendit tonë, më saktësisht kapaciteteve tona luftarake për mbrojtjen e territorit, edhe në këtë aspekt normal hyjnë edhe kapacitetet për mbrojtjen kundër dezinformatave dhe elementëve tjerë të luftës hibride. Ne jemi duke ndërtuar këto kapacitete prej vitit 2019, aktualisht gjendemi në fazën e dytë të tranzicionit, ku kulmimi i saj do të jetë me ndërtimin e 3 regjimenteve të këmbësërisë të gatshme për të zhvilluar operacione të mbrojtjes së territorit. Gjitha do të kulmojë në fazën e tretë që do të fillojë në vitin 2025 deri në vitin 2028, kur forca sigurisë së Kosovës do të mbështetet edhe me elemente të tjera të nevojshme ushtarake, siç janë mbrojtja ajrore, si edhe mbështetja ajrore, dhe këto element normalisht janë në vend edhe tani kur po flasim këtë periudhë si rezultati i mbështetjes së vazhdueshme që kemi pasur nga kryeministri Kurti gjatë këtyre 3 viteve, si me rritje të buxhetit, gjithashtu edhe me buxhet shtesë. Prandaj mund të them direkt se ne jemi shumë hapa përpara planit, mirë po normalisht janë shumë elementë që duhet të sinkronizohen për ta bërë atë plan funksional dhe jemi duke ndërtuar këta element ku përfshihet normalisht edhe trajnimi, përgatitja, ushtrimet edhe aspekti i dokumentacionit. Po në aspektin e dezinformatave, thash edhe herët, ne kemi një sistem të planifikimit, një sistem të vendimorës si në Ministrinë e Mbrojtjes, gjithashtu në Forcën e Sigurisë Kosovës, që mundësën që gjithë liderët të gjitha niveleve të jenë të familiarizuar me rrezikun që mund të sjellin dezinformatat edhe në aspektin e mbrojtjes dhe sigurisë.